Nuk po muj me mrri, thot hoxhë. Ça do me mrri, vlla? Ai për luks a tu u munue. A ja vlen për luks me thonë s'durohet jeta? A me na kallzon çka do me mrri? S'dalin paret. E pse s'dalin paret? Se dëshirat janë shumë. Zvogëloj dëshirat. Andaj të nderuar xhemat, këto fjalë s'po bëhet, s'po mrrihet, çe u kputa. Çka u kputa valla ti tu kput për luks, ti nuk e ki për buk. Andaj mos e luj rolin e atij që je shumë zor, se s'je n'zor ti. Nuk kanë shoqëria, nuk kanë zor për buk, o të nderuar xhemat. Vallaj, ku cili janë për buk? Cili janë? Cili janë është një thotë, o vlla, buk më se jam tu ngie. Jo be kqyri, kqyri këto çka na i pastrojnë neve, na i pastrojnë neve mbeturinat. Kqyri, kqyri çka pastrojnë. Veti, veti. Disa prej vendeve, disa prej shteteve janë tu dash me e ndalue tryezën e cila është me marrë sa dush. Pse? O, thot shumë a tu gjujt. Shumë a tu gjujt. Na nuk jena tu vujt, edhe nuk jena tu anku pi asaj se s'kena me hangër. Jo, po zakonisht s'un pe mrrina çka, dëshirat e tua, apo?